Gjysma ime më mirë iku sot drejt parajsës, ndahet nga jeta bashkëshortja e Agron Lakës. Aktori i humorit Agron Lakaj ka ndarë me ne lajmin e hidhur të ndarjes nga jeta të bashkëshortes së tij Kostandina, e cila vuante prej disa kohësh nga një sëmundje rëndë. Mes fjalëve të ndjera i ka treguar se homazhe do të zhvillohen ditën e sotme dhe ceremonia e varrimit do të mbahet në orën 15 në Varrezat e Sharrës, ja dhe postimi i aktorit. Pas një betaje të gjatë me një sëmundje të rëndë, gjysma ime më e mirë iku sot drejt parajsës. Me dhimbje të thellë ju njoftoj për ndarjen nga jeta të bashkëshortes time, Kostandina, mami Alkidës dhe Enos, Nina, Bukuroshe e Adeas, nëna e Teos dhe Brus. Kostandina ime shtrenjtë, edhe pse ti kam thënë shumë herë, sot, në lamtumirën tënde të fundit, dua që ti kesh me vete. Kemi patur një rrugëtim të vështirë, të lodhur dhe me shumë sakrifica, ëndërruam për një jetë të re dhe me shumë ambicie, e që unë të mbaroja shkollën e lartë arteve ti, sakrifikove nga jeta jote, rrite dy fëmijët, Alkidën dhe Enon, sa shumë ke sakrifikuar për ne. Ti ishe shtëpia, forca më e madhe që ne kishim, ishe ti. Kur vendosëm të vinim drejt Tiranës për një të ardhme më të mirë, ishe po ti që krijove Tiranën, i taka në mua. Nuk do të kthehemi prapa kur Agron, beso në mua. Ne do t'ja dalim, dhe ashtu ndodhi. Dhe ecëm, uritëm, edhe ne bashkë me fëmije të bëm dikush, i buzëgjeshëm kohës dhe viteve, të qenurit nën e babë dhe pastaj gjyshër, sa shumë ëndra, por ja që jeta nuk është skenari shkruar, së mundja pa besë në embylli perden e skenës së jetës, atëherë kur duhet ta shijoni më shumë. Dhe fundit, Kostandina ime, sot kam shumë lotë për ty, por di që kur një artist largohet nga skena, merë duar trokitje me vete. Ti ishe gjysma ime më e mire njeriu dhe artit, dhe tani me largimin tën nga skena, unë e kërkoj një duar trokitje të madhe. Faleminderit Kostandina, faleminderit Gonina. Lam të mirë në qielin e ëngjëjve, aty ku shpirti ju ti mirë e meriton. Më prit, nuk e di se kur, por ti do të më presësh si për herë.